Rusia vendosi veton për projekt të rezolutën në Këshillin e Sigurimit të OKB-s që do të dënonte sulmin kimik që ndodhi javën e shkuar në Siri dhe do të kërkonte nga Damasku të bashkëpunonte me hetuesit. Rezoluta u paraqit nga Shtetet e Bashkuara, Mbretëria e Bashkuar dhe Franca që reaguan me zemrim ndaj vendimit të Rusisë. Është hera e 8 që Rusia mbron regjimin sirian në Këshillin e Sigurimit. Sulmi i dyshuar kimik në qytetin Khan Sheikhoun ka lënë të vrarë mbi 80 persona. Aleatët perëndimor fajsuan forcat e qeverisë siriane për sulmin, ndërsa presidenti amerikan Donald Trump në përgjigje ka urdhëruar sulme me raketa ndaj një baze ajrore siriane. Rezoluta e propozuar do të mbështesej një hetim në terren nga Organizata për ndalimin e armëve kimike.